seancës parlamentare e një dite më parë ka filluar me sa duket muaj mjaltit mes opozitës dhe majorancës. Pritet në fakt që të ishte një tension, të kemi një situatë ndryshe, duke qenë që vendi do shkoj edhe në zgjedhje parlamentare vitin që vjen, por me sa duket dje seansa parlamentare ngjasonte me një seancë si një parlament i Britanisë së Madhe, Danimarkës, ose pse jo vendeve të tjera të zhvilluara. Pikërisht për fillimin e muajit të mjaltit do flasim në këtë momente me zotin Dashnor Sulaj, deputet i Partisë Demokratike. Faleminderit kënaqësi që të kam. Faleminderit Arbër, kënaqësi për mua. Zoti Lavdrim Krashi nga Partia Socialiste dhe Genz Burimi, analist. Përshëndetje dyve. Përshëndetje. A mund ta fillojmë parë me një vërejtje? Po shkurtimisht, dakor. Jo, sa po se që dio me seanca, që të ngjason me Britaninë e Madhe, me Danimarkën. Ndosht që dje, një moment hapa televizorin. Dhe rash tek diskursi tek ndërhyrja e Shalcit. Po gjithsesi, shiko. Eduard Shalci, po fliste dje. Po folën shumë, dje. Më dje gjencin. Isha me dy koleg francez. I tha, më thanë, çfarë ke? Shalci vizionoi për vokshin i sot, shkoj bëj sport se bërmi për turin, dhe për zhupën i thot, je një randë se veshën financat. Dhe garantoj ty, Arber, që në perëndim nuk ndodhë shumë. Kisto është një mashkull deputet, një kolegi e, bëj sport, bëjmë për turin, dhe një të tjetë ignorante, s'me veshën financat, dhe ishte bërë skandal. E mbyll parantezën. Shiko, gjithsesi, seansa e djeshme Genz, të siguroj pavarësisht do futemi në bisedë, seansa e djeshme ka qenë shumë e butë, ta krahasojmë me seansat e mbarshme, madje si ndodhi që rahat në moment. Duke sigur ishin fjalime të njëjtës parti, deri diku. Po për të ngacmuar pak edhe të ftuarit. Zoti Sula, një marrëveshje fituat dy komisione parlamentare. Cili është qëndrimi juaj? Se kam parë që nuk keni qenë shumë dakord me këtë pakt. Tani, Arbër, që t'jemi të qartë. Më vjen mirë që perceptimi juaj, si qytetar radhë parë, kur e thua që seanca si në Danimarkë, apo si në Angli, apo në Norvegji, ku do qoftë, apo vene tjera të perëndimit, do kisha dëshirë që kështu t'ishte gjithmonë në kuptimin e mirë të këti, të kësa fjale që ju thatë, sepse parlamenti është vendi ku bëhet politik, debatohet, jepen argumenta, flitet, dhe në fund ka një produkt i cili i vlen qytetarve. Nuk du t'i vlej asë majorancës, nuk du t'i vlej asë opozitës. Sigurisht, unë jam totalisht, ama, kur them totalisht, për një parlament funksional, në mënyrë të logjikshme dhe të arsyeshme, por në çastin që humbet arsyeja dhe në çastin që ndodhin pastaj ngjarjet njëra mbas tjetrës, humbet fija e logjikës nga të gjithë palët. Por, e kam thënë herë tjetër, është e domosdoshme, do apo nuk do majoranca, duam apo s'duam në opozita, do duhet që ne të bashkëtojmë me njëri tjetrin në mënyrë korrekte, brenda kornizës kushtetuese dhe kornizës së rregullore së kuvendit. Pra, në çastin që një majorancë, për flasim, kushdo qoftë ai majorancë dhe opozita poshtë, që ka gjithë pushtetin, sepse në fund fundit majoranca ka pushtetin të madh, ekzekutivin, shumicën e legjislativit edhe gjithçka tjetër. Dhe në momentet më kulmore, ose në çastet të cilët vendit i duhet që të ketë një funksionim normal të parlamenti, nuk do duhet të tregoj arrogancë, nuk do duhet të ketë një qasje të tillë, të cilët tregoj që si puna e viteve 90 të parë, unë jam i fortë i shtëpisë, unë jam i fortë i lagjës, unë jam burri i shtëpisë, unë jam i lagjës, dhe gjithçka bëhet si duhet. Bëjmë dakord në këtë pjesë. Je dakord, po prit. Po puna është 8-2, sa është preja popullore shqiptare 8-2. Mos kalot tek fundi. Unë po të them, jam nga ato burra që e pranoj. Ne kemi humbur, por ka fituar syja dhe ka fituar civilizimi i njerëzve të cilët nuk e shikojnë pushtetin vete për vete. Dhe këte, për kjo është për shkak të merit të opozitës, sepse kemi humbur dy gjëra thelpsore. Një, që ndryshuar rregullorja e kuvendit, dhe është bërë si kod penal, në një kohë që rregullorja e kuvendit tani nuk parashikon vetëm kallashin, pistoletat, topat, mitrolozat, 12.7, po gjithë tjerat i ka parashikuar rregullorja e kuvendit, që është e turpshme. Se rregullori i Kuvendit nuk ndryshuar kurrë në parlament. Ta themi më thjesht për njerëzit që nuk e dinë. Po, detajet. Është viti 2019-2020 mbush në parlament, që kam qenë. Patjetër. Që do të thotë, rregullori i Kuvendit s'është ndryshuar kurrë asnjëherë pa
miratimin për bashkë gjithë të parlament, sepse ajo rregullore është për të gjithë, jo vetëm për majorancën, por edhe për opozitën, pra për marrëdhënien, ë, ndër marrëdhënien e gjithë deputetëve dhe funksionimin normal. Mos harrojmë edhe një gjë tjetër, mos harrojmë edhe një gjë tjetër që dënimet të cilët ka dhënë kjo rregullore deri 60 ditë, që as organi drejtësisë ti kuvizosh deputetëve mandati që do thotë më dënuar 3 herë, 4 herë, ikën viti që i bie sikur me humbur mandatin për 6 muajsh. Tani është e tmerrshme. Kthehemi nga ana tjetër tani. Po mirë më zotëri. Çfarë ka në dorë, e theksoj, pakica parlamentare, jo opozita, po pakica parlamentare. Dhe kur është bër ligji për komisionet ndërmore, kur është hartuar kushtetuta, është kujdesur që pakica parlamentare të ketë mjetet e mjeti efektiv dhe efikas i vetëm që ka në dorë parlamenti, gjithë si parlament. Dhe deputetët e pakica parlamentare janë komisionet hetimore. Nuk ka gjë tjetër në dorë se mënyrat si mund ta kontrollosh ekzekutivin tërësi, qeverinë veçanti dhe institucionet e tjera. Gjë që këto e dëmtuan dhe i kanë shkatërruar këtë ligjin e komisionit hetimor të reja dhe i kanë prerë durt opozitës, kujdo pakicave parlamentare për të shkuar më thellë dhe për të hetuar në rastet e aferave apo rastet e tjera që duhet të bëhet një hetim parlamentar. Dhe ky është problemi më shqetësues dhe un prandaj kam qendrim tjetër nga pjesa tjetër, por kjo s'do të thotë që jam kundër marrëveshjes, të kuptojmë për normalitet, e përgëzoj, e falenderoj, do duaj që të kishte ndodhur qysh përpara 5 muaje, po me sa duket shqiptarët dhe një pjesë e politikës dhe zoti Rama shikojnë deri tek dera e kryeministrisë tyre dhe nuk shkojnë më tej që të shikojnë. Edhe nuk jam dakord me atë që ju thatë që fjalët e deputetëve ishte sikur ishte një fort politike. Flasë për veten time dhe për kolegët. Kishte përjashtime të vogla apo? Ishte një seancë. Tani ideale, seansa perfekte. Tani, seansa do duhet se ne skemi dalë aty as për 2 muaj. Harbër mos i thuaj. Ishte seansa perfekte. Të lutem, ne skemi dalë. Të lutem. Ne skemi dalë as bëjmë boks asgjë. Po fjalët debatet do ta bëjmë. Sepse tani ne kur dalim aty, i frymi bilbili dhe kam qenë aty parlamentu kur i fritë gjithë majoranca asaj kohe. Vuvuzelave, bilbilit nuk janë përshtuar nga parlamenti. Mandje absolutisht bile sa asnjëri ose 3 ditë, 5 ditë, kaq shkon. Ka qenë nga 2 deputet deri në 10 ditë. Po këtu bëhet motë, sa dje i thashon se kur mori fjalën Lindita Nikolle te përshtatet zoti Basha, po sepse u mësuat 5 muaj nuk rriti dot pa përshtuar. Po në fund fundi çfarë bëri Basha atje? Çfarë bëri atje? Çfarë bëri atje? Sa tha një fjalë që ne të foltore 1 minutë. E kupton ku arrin to? Pra këtu jam dakord, ishte pak e ekzagjeruar. Po është ekzagjeruar pa sepse ti shikon tani çfarë bëndon, jemi shoqëri e dhunshme aty Arber. Ti e pe çka kronikën nisi fillimit me Korçën. Çfarë ndodh këtu në Shqipëri? Edhe del ministri pranë atij thotë dy fjalë kështu, por jo mërë jo. Kjo është problem, e kam thënë jetë, kjo është problem shoqërie pa diskutim, po është problemi politikës e gjithçka derivon nga politika. Për sa kohë shikon që ke një kryeminist dhunshëm, shikon që ke ministra, deputet, kryetar bashkie, fëmijët e tyre, tarvet e tyre që dhunojnë, kjo është bërë motës tani më politikat. Kjo është për të ardhur keq. Kjo është aq shqetësuese kjo gjë, sa të vjen keq. Un kam divergjencë me zotin Basha. Po nuk është Basha dhunues ai bilës akuzat që është i sufle gjumë, i thuaj butë, i thuaj nuk e bokte, nuk e bokte. Se këto këtu tu duan ti gangster valla, që si shem politik nga 2009 një pjesë, 2013 deri 2017, shqiu që ikën 2021-shin. Me rrypa, me armë, me dreza boksi, në për korridorët e kuvendit, në për parlament, në për komisionet parlamentarë, kishe frikë të rije komision se të bitit gangsteri më të kërsenote, të shate me lipë shpia. E pra, kjo të shiqa është kjo punë kështu. Ka kuptonë, kjo është shesuse, edhe është për taru keqë. Nuk them që s'ka bura dhe gra zonja, edhe të majoranca, edhe të opozita. Nuk është me tjerë është rasi lavdërimi, i heq kapelen si person, si individ, edhe si politikan, se burri ka një gjë, të paktën, kur nuk mund të thush gjë, po heshtë njeriu, po mos u bë arrogant, edhe hajdu dung të tjenë, edhe arrogant, edhe gangster, edhe gjithçka. Po që kjo punë kështu? Po kjo nuk ka kuptim që ndrojë, marë burri. Të gjemë pak të zotin Krashi. Po, zotin Krashi, seansa djeshme, pa dushim, besoj dhe ju si Parti Socialiste jeni të knaqur, një muaj mjalti, keni dhën shumë apo keni dhën pak? Tani, duke pas parasysh se që ka ndodhur për 5 muaj, pa tjetër që seansa e djeshme është portuar mirë pritur, rikëthimi i normalitetit në parlament, nuk mendoj që do shkoja e aqë larkë sa të quaj muaj mjalti, sepse këto zakonisht ndodhin për kur dashurit e para faktikisht kanë muaj mjalti më të mirë, pastaj të tjerat, kjo është disa ata herë që në ndodhin në parlament. Por për tesha kas, rikëthimi i parlamentit në normalitet, është diçka për të përshëndetur, në fakt është diçka që e kemi pritur ka shumë kohë,
si që tha dhe kolegun për para, mbi të gjitha kanë pritur qytetarë shqiptarë, sepse ata ka mandatuar 120 deputetet e parlamentit për t'i profajsuar ata në atë salë, për të profajsuar interesat e tyre, për të, në fund të fundit, për të përdhuar legjislacion i cili në radhë të parë tjetë i kohës dhe që t'i shërbej njerëzve, por edhe legjislacion që tjetë i aplikueshëm për mbi të gjitha i monitorueshëm për të siguruar që çdo gjë që miratohet prej asaj salle parlamenti aplikohet ashtu siç parashikon ligji. Në këtë kontekst është shumë zhvillim pozitiv. Unë nuk do të merrem me fjalët shumë veta e quen marrëveshje ose mos marrëveshje, shumë të tjere quen akord e tjere me radhë. Ajo është një zhvillim normal. Tani për të mos kontribuar as pak drejt duke përdorë fjalë të themi negative, është një reflektim, është një rigjetje vetes nga të dyja palët, sepse unë hy tek ata njerëz që mendoj që kur ka një mosmarrveshje me dy njerëzish apo dy grupimeve në këtë rast që jemi ne grupime politike, e vërteta zakonisht nuk është 100% as me njërin anë dhe as me anën tjetër. E vërteta ndodhet diku në mes. Dhe në këtë kontekst, rikthimi i parlamentit në normalitet, mos harrojmë që nuk është thjesht seansa plenare që është rikthyer në normalitet, por për gjatë javës që sapo mbyllim, se sot është ditë pushimi, gjatë kësaj jave për mua zhvillimi më pozitiv kanë qenë komisionet parlamentare, ku është vënë re një debat i munguar për 5 muaj. Do të jemi shumë të drejtë për drejtë dhe sinqertë me veten tonë. Ne nuk e kemi kulturën, një pak më përpara referohet Britanisë Madhe apo Danimarkës, e kam në rrafshin e komisioneve parlamentare, në këtë rast ne nuk e kemi kulturën që të kemi atë kulturën e backbencherit që i thonë, pra të ketë oponents ose opozit. Ka asë gjithë të ketë opozit dhe brenda për brenda partive. Ne mësoj që të kemi partin blok nga të dy anë. Më një datë, Zoti Krashi, ajo a marveshja, është njohja de facto e Zotit Berisha si kryetar i opozitës apo jo? Jo, qëllimi i bisedimeve edhe rikthimi në normalitet i parlamentit nuk meret me këto pjeste tjera, kush është ky, kush është ai, ka qështje institucionale që do të vendosin për ato mos marveshjet që janë shfaqën partin kryesore të opozitës për gjatë 2 vite e gjysëm tashmë, por kjo nuk ka lidhje me së kënjohim ne dhe kënjohim ata. Në fund fundit, ne njohim atë që është opozit dhe opozita është çdo lloj partie politike e cila përfaqësohet në parlament, por nuk është në anën e qeverisë, është parti opozitës. Unë mendoj që nuk është e rëndësishme hyrja në emrat të veçantë, sepse në qëse është rikthyrë në normalitet parlamenti, kjo nuk ka lidhje me një individ të caktuar, kjo ka lidhje me një qasje politike të caktuar të paktën dy partive politike kryesore në Shqipëri. Zoti Krashi, edhe një pyetje për kaluar me njëherë të kolegu Burimi, se duha ndalemi paket e të komisioni për çështjet zgjedhore. U trëm Partia Socialiste nga protestat e deputetve të Zotit Berisha, apo jo? Tani kjo fjala u trembë është shumë relative, ne nuk ka pse trembemi askush në fakt nga asgjë, sepse shumë kështu e kanë interpretuar, pra Partia Socialiste u tërhoq pas presionit të madh të opozitës. Un jap mendimin tim, gjithkush është i në të drejtën e vet për të bërë çdo lloj interpretimi të mundshëm, por ajo që është rëndësishme është që po ta shikosh Partia Socialiste është në atë situatë, të themi që ka qenë para krijimit të krizës. Ne çdo gjë që është bërë deri tani, qoftë fakti që kemi rënë dakord për ngritjen e dy komisioneve parlamentare, që është një hetimore, që është një zhvillim shumë pozitiv, në fakt do ta sugjeroja se do të kemi parasysh që lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, përveç se detyrë organeve kompetente që do të thotë policisë e SPAK-ut në këtë rast apo edhe organeve të tjera të reja drejtësisë, është patjetër edhe punë e parlamentit, është patjetër edhe punë e institucioneve të tjera për të referuar sa më shumë raste
në strukturën e posaçme, sepse besoj që një gjë ka dy ose tre gjëra për të cilat bien dakord ne në parlament, pavarësisht nga se cila anë politikës jemi, por nuk besoj që ka një deputet parlamentit apo një person publik, shërbëtor publik në vendin ton, i cili mendon që korrupsioni, sidomos korrupsioni i lartë, është një zhvillim pozitiv në politikën shqiptare. Mbi të gjitha, edhe në qoftë se ka në një drutë të shtrembur të themi, në ndërmes politikanëve që është bë barra druve, kjo problemi. E mendojnë apo sillen si të tillë. Ti jeni të bindur që qytetarët shqiptar janë ata të cilët nuk e duan këtë lloj qasje politike. Burimi, kush fitoi, kush humbi dhe çfarë nuk ka kuptuar publiku në gjithë këtë marrëveshje që është arritur me spalbe? Publiku ka kuptuar gjithçka, pak në nuk qoftë se unë përfaqësoj publiku si gazetar si puna jote. Fal si koleg, përjetojmë një çast ku Rama nuk u trëmb nga pyetja jote, nga protestat u trëmb nga ndërkombëtarët. Është e njëjta situatë që ndodhi me zoti Krasht, që ta njohim mirë sepse Partia Socialiste për një kohë gjatë kishte me Ramës, kishte si qëllim të bënte një amnisti fiskale shumë të përfolur në bazë të një pyetësori të denjë për zgjedhjet që bën Putini në oblastin që ka pushtuar, kujtohet ai pyetësori me 12 pyetje, kur Rama nxori si përfundim që në të pyetësor shqiptarët mezi po prisin që të bësh një amnisti fiskale, domethënë që trafikant, mafioz, të sillin kash 2 milion dollar në Shqipëri dhe t'i pastronin. U desh ndërhyrja në kombëtarëve, që Qytet Rama, mbasi ra u gjoksin për një kohë gjatë, i futi jetë bishën në shalë dhe sot zgjohet në amnisje fiskale. Njëta gjë edhe me opozitën. Koka thonë që thoshte, bëri çfarë doni parlament, ndroi dhe rregullore dhe i përzuri, do të thotë gjatë Rama, por kësaj radhe i ndodhi shara ngosh sepse konteksti në kombëtar nuk është më i favorshëm. Çizmet serbe po dëgjojnë kufirin e Kosovës, Hamasi në Gaza, në Izrael, Kina që përpëritet të pushtoj Tajvanin, nuk i duesh Evropës dhe përëndimit dhe një tani një vatër zjarin Shqipëri. Këndolli. Që si po jam nisi fiskalte, e thirën, dhe alin barë, do të rikesh, sigurisht që je i garantuar sa të jetë Biden i pushtet, ti do jesh pushtet, do lësho shpak pe, jep të dy komisione koti, sepse asë do të dojnë dy komisione. Pse koti? Komisione këto ka kërkuar opozita. Po, koti, sepse, o, këtë dhe gjithë shka. Po, kësë dhja pas gjë. Pra, kjo që thua të që është si në Danimark, azim, është thjesht një kohë e bukur, 5 minuta, për para, fortuna si do mbri. Fortuna po të vjen derë. Fortuna është, sot Berisha dhe Bardi, Mrapa dhe kërkone, dhe shikone, kërkojnë qeveri teknike. Si do kesh zhjetë të bëndë të vetë Mejdani i ndanë të dukë parë, vetë Mejdani, që ndao popullë, një pjesë popullë të Ukrajinës, nga një pjesë tjetër, dhe përfundoj Mejdani e patë në revolucion. A e të kërkojnë qeveri teknike, do më kështë ta një më Rama si kërë minister. A shikoni dhe për? Thjesht në komptarët fituan pak ko, përse e fitoj pak ko, për azje nuk është ndrekjur. Ti pe brakë që ndje, që ta egzaktësish të kundëve që sot zoti Krashi. Zoti Krashi sot që është normale që është bilës gjemi, se vjen mi kulturë britanike zoti Krashi, është gjemi që të këtë komisionit timon parlamentarës, për këtë e ndimojnë drejtsin, ty bra që thotë komplet kundën, në asë një mënyrë, mos këtë komision që timon parlamentarë, ati ku e tonë drejtsia. E këtë alëndë. Në kështë do vazhemi këtë gjatë, ke mazhërancë, me opozitën, këto komisionit do t'i gjveshin nga përmbajtja, do dali pra barë dhe thotë që në mashtruar. Do në mashtruar dhe nuk ka zgjidhje. Arber, jo Shqipëria, po gjithë Evropa dhe gjithë, të mbaroj këtu, dhe gjithë botën nuk ka zgjidhje, dhe në datën 5 nëndorë, të gjithë jemi këtu të kapër pas 5 nëndorëj të Trumpit. A i Trump sot dhe mua sot në vjetë për të përshtirë në Shqipëri, që komentohet Trumpi si vjerri i kushtinit që do marri një ishull sa zanë në Shqipëri, dhe në komentohet Trumpi që sot përqonë botën në luftë repatrore me blokimin që ka bërë aji në parlamentin Amerikan të 60 miliard dolarve që dëshmëtonë në Ukrajinën. Në Bruxelles, po bëhet alarmi. Alarmi. Kjo është, Shqipëria, sot që të ndodhë? A zësë ndodhë Shqipëri? Ose Rama bëzjet para koshme, dhe këtë rast e merë viston e Bidenit, edhe 4 vjetora, ose viti që vjen, nuk ka si garanci, jo për Rama në Shqipëri. Se të nëzirë Berisha, viti një arshë, nëzirë njëmi vjetar me armë në bulevard, që të bësh? Ku? Ku është bota në zhurmë? Ku është bota në 25-ën? Asi nuk e di. Asi. Po, kemi të politika brënda vendit. Këta më projektu, kur të thuje para 2 muesh, 3 muesh, armatosunin,
më qeshin. Dhe njëherë sot, po, në studion tim këtë tarë, disa klasë politike, mësoni të integroni kokën tuaj edhe skenaret më katastrofike. Si ne me përëndim, imaginojmë që tanke të rusë të rajin në Berlin, imaginoni juve që në 2025-ën në Shqipëri nuk ka zgjedhje, por më i forti futon, mund këtë një medan në Shqipëri. Pra, o klasa politike sot, Rama sot, kjetësohet dhe bën vërtet një lojë të rregullt, që nuk ka nevoj asë për e thomë zgjedhore, të martë të ndreqë ato gjyra që vetë ja ka dhënë në dukje ose Beodiri, ose Rama vazhdonë dhe reagonë vetëm kur në këmtarat ja pusin këmbën një puc, dhe kjo nuk është gjë e mirë, nuk është gjë një auguri mirë për të ardhmen e Shqipërisë. Zoti Sula, pashi ishit dakord me çështjet e komisioneve, edhe juve duken komisione koti, si shta edhe kolegu Burimi, apo janë komisione që mund të nxjerrin diçka në pa? Pikërisht, unë e thash dhe kam thënë edhe në shumë vende të tjera që jam totalisht për rikthimin në normalitetit në parlament, pa diskutim edhe marrveshjet vlenë, sepse gjithmonë do të ketë marrveshje majorancë opozit, por e rëndësishme janë që këto marrveshje të jenë bazë principi parimore që të mos shkelin funksionimin e demokracisë dhe thasht të drejtave të opozitës për të bërë të mundur që të përmbushi të gjithë detyrimet kushtetuese që i takojnë opozitës. Ndoshta këto që se mund të duken si fjalë të mdhaja, por konkretisht përsëri po e përsëris, mjeti më efektiv, efikas dhe i vetëm që ka opozita dhe pakica parlamentare janë komisionet hetimore. Asgjë tjetër nuk ka mjet më parlamenti që të kontrolloj ekzekutivin, të kontrolloj qeverin. Në mënyrë absolute, po ju them në mënyrë nuk ka zero mundësi që ti kërkosh llogarimin, i kërkon një interpelancë, po i kërkon interpelancë, erdhi ta dha. Po produkti ku është? Pastaj thjesht është një konstatim interpelanca, a kupton? Po në fund materializimi i parlamentarizmit, të cilët ti ke kontrollin mbi ekzekutivin, tërsi dhe qeverinë, në veçantë dhe institucionet tjera, janë komisionet hetimore. Për sa kohë ligji për komisionet hetimoreve kishte fituar një stabilitet për gjatë 20 viteve dhe një debati që ishte takon ty majorancës, takojnë opozitës, jo për të takon të dyve, jo për kjo për ajo, u shterua me anë të vendimeve të gjykatës kushtetuese për gjatë periudës 2003-2014 për një konsolidim 20 vjeçar. Pra të lutem, ishin këto vendime të gjykatës kushtetuese, të cilët zhduken çfarë do lloj debati politik dhe që futën ligjin për komisionin hetimor në këto shinat të funksionimit të tij. Erë tani nga këto komisione. Majoranca erë tani e prishi. Kemi një informacion që ditën e hënë do mbahet edhe komisioni i parë për shëndetësinë. Çfarë pisin nga këto komisione? Datën 11 të hënë mbahet mbledhja e parë. Unë thjesht do pres një show të një debati të pa mundësin reale për të patur mundësi të aksesit plot, më vajni me këtë që po them, ndër dokumentat dhe provat që duhet kërkoj komisionit i morë, sepse e ka ndryshuar të qofte dhe pasithire një qytetare. Madje nuk dije do lejon asë ose jo media, sepse e ka ndryshu dhe pjesa media. Gjithçka pra, gjithçka. Që mund tjetë një komision me dyrët mbyllura dhe... Po gjithçka pra këtë po them, e është pristruktura e komisionit tani, duke filluar që nga transparenca publikut, që shkëtu, me gjenjë një komision në parlamentet europiane, shtetet bashkuarat e Amerikës, ku bëhet fjalë ka diçka akses publiku, mediat, ajo është kontrollori, kupton, viziv, edhe diçka dhe informatori që jep publikut se si ka ndodhur gjë. Çfarë ka ndodhur aty? Në një kohë që këto edhe për ekspertët, edhe për dëshmitarët, edhe për mënyrën e marrjes provave, dhe shumë gjëra të tjera e ka, është domen i majorancës dhe drejtë e vetës si ta bllokojë. Ky është problemi jashtëzakonisht i madh. Tani pyetja ishte kjo, mor zotri, tani deri tani a kemi pas një komision hetimor? Po. A kemi pas komision hetimor? Po. A kemi pas sukses në komision hetimor? Po. Ishte si komisioni për inceneratorë. Tani pse duhet prish atë çka ke ndërtuar në 20 vite, në 30 vite? Ti do ta shkatërrosh tani, që do të thot pra, interesa okulte, qoftë kriminalistët, qoftë majorancës sot, apo të opozitës nesër, apo të individit të caktuar politik që më shkojmë te ku duhet shkojmë. Pse du të japsh dritë hije dhe të kryosh pikpytje të thella që ndaj kungri komisionit të more për një objekt saktuar, për një institucion saktuar, që përfshin individ të saktuar drejtus institucionet, qoftë ministra, qoftë drejtus tjerë të lartë institucioneve, që ti do të duhet që atyre të japsh mundësi që të kemë mundësi që mos di gjë publiku, këto janë problemet të cilët ndodhe dhe që mua më shqetson dhe që kam kundërshtuar, sepse unë kam thënë, dion dole në parlament, edhe
ju a thashë gjithë deputetëve, 100 deputetëve, 10 veta kemi ngelen në parlament nga 2005-a. Po, dëgjova fjalën. E kemi transmetuar. Çfarë thash? Thash këtë që duhet të vlejë gjithë politikanëve, që veprimi që merr një politikan, ëh, qëndrimi që marr një politikan, votimi që bën një politikan në çaste të caktuara është shumë thelbësore. Ti mund të votosh 10 ligje, 100 ligje, lutem, për gjatë 4 vite. Po jo, jo gjithë thyen në urdhën e partisë, lutem, nuk është. Po, tani të lutem pra, mund të mbrenda një mandat, një deputeti mund të qëllojë 2 herë, që mund të jenë votime të jashtëzakonshme, të kuptimit që ndikojnë shumë thellë, ë, në çështjet e demokracisë, si që ndryshimi i sistemit 21 prillit, të cilët unë thash jam krenar që ka kundërshtuar, sepse e dije ku do të ndodhte ajo, sepse duke pasur parasysh perceptimin se si gjërat si janë në Shqipëri. Edhe tani ligji për komisionet timore, pikërisht kjo që është dëmtuar rënd, po them, dhe që do japi efekte edhe nesër, mund nesër në momentin që vjen opozita e sotme në pushtet, çfarë mund të kërkojë majoranca sot që nesër do të jetë opozitë, që ta lëjë të shi lëm pushteti nesër, opozita sot do të jetë majorancë, që ti shi ato probleme që ti duhet ta kontrollosh, prandaj është çeke balans. Patjetër. Kto janë gjithë problemet. Po dua të them te një tjetër komision për kaluar te zoti Krashi, komisioni për reformën zgjedhore ka përfunduar mandati, asnjë gjë nuk u bë. E keni rëndë i dakordësi që të merrni bashkëkryetarin apo jo zoti Sula? Çështja është komplekse. Pse është komplekse? Sepse unë nisem gjithmonë nga shkurti i vitit 2022 kur u ngrit komisioni për reformën zgjedhore. Pyetja mund të ishte edhe nga ana juaj që të thotë sepse po çikosh sot. Flasim brenda opozitës, është lënë një vend dhe mbështetet zotit Basha, sepse opozita janë ato, që jemi të qartë. Patjetër. Jemi të qartë, një pavarësisht një pjesë e opozitës. Nuk po hyj asaj partie demokratike zyrtare, po kjo kështu po ajo ashtu. Por ama, nëse kujtohet kur u formuluar për komisionin në shkurtë 2022-shit, u la përsëri një vend rithemelimit që ishte zoti Bylo Bashi, edhe që ishte gjë e mirë. Tani, ky komision realisht e humbi legitimitetin. Unë jam antar i komisionit, isha deri dje antar i komisionit të reformës zgjedhore. Por të ndodhe që me 27 dhjetor të vitit 2022 u dha vendimi i gjykatës kushtetuese për sa i përket votimit e migrantëve që do të ishte implementuar në komisionin për reformën zgjedhore ku ishte pati deklarat përshtyp nga kryetaria e gjykatës kushtetuese. Pikërisht pra, duke qenë që ishim në rrethana shumë paqësore me njëri tjetrin, që do të thotë që nga çështjet që kishte dakordsi të vazhdoi punën në komisionin e reformës zgjedhore, pastaj të kalonte në çështjet të cilët ka pa dakordsi dhe që të zgjidheshin në momentin e fundit. Por në është pa tolerueshme, qoftë për majorancën, qoftë për opozitën, po ishte për zotin Gjiknur dhe zotin Alibej që ishin bashkëkryetarët që nuk e thrisi komisionin dhe nuk vazhdonte aktivitetin komisioni për reformën zgjedhore. Sepse tani po të shikosh në fund që kërkohen janë 4 deri në 5 probleme shumë thelbësore që janë. Po filloi nga emigrantët që vendimi i gjykatës kushtetuese, votimi elektronik, votimi numërim, numërimi elektronik, emigrantët dhe sistemi zgjedhor. Jan 5 gjëra shumë të rëndësishme që do duhesh për gati 2 vite debat. Zoti Basha ka bërë propozime konkrete. Dakor, por jam bërë propozim, po i bëri tani propozime. Do të kishe bërë qysh atëherë në emër të gjithë, po flasim, do të kishe funksionuar komisioni opozit, majorancë, sepse nuk mund zgjidhen problemin me 1 muaj, me 2 muaj. Çfarë ndodh në të ardhmen? Do miratohet në një prej tyre, do ta merrni ju kryetarin, bashkëkryetarin apo? Po, në të ardhmen un kam eksperiencën e vitit 2008 në komisionin të ligjeve, sepse edhe ndryshimi kushtetues edhe ndryshimi i sistemit zgjedhor është bërë në 2008 dhe bën nëpërmjet komisionit të ligjeve. Nuk është bën nëpërmjet një komisionit posaçë për reformën zgjedhore. Kjo është ngritur kemi parasysh 2002-shin, mbas dushkut të fenomenit të dushkut 2001-shin, që mori partia gjinushja 25 deputet edhe u bë një komision ad hoc i posaçëm të cilët u bën në mbikëqyrën e të ndërkombëtarëve. Por komisioni i ligjeve i ka të gjithë kapacitetet dhe i ka të gjithë mundësitë e zauruese dhe përfaqësuese nga të gjithë grupet parlamentare, përfshirë të grupit zotit Bashës dhe gjithë grupet tjera parlamentare, të cilët të tregoj pavarësisht që është majoranca në komisionin e ligjeve, por edhe në prodhimi e një produkti në fund të komisionit të ligjeve, do duhet përfundimisht që këtë produkt ta votojë seanca plenare të cilës ajo është kompetencë. Patjetër, patjetër. Filtri i fundit që do të thotë edhe me rakun që kishte zoti Elibel, zoti Basha, për sa i përket të vetos, realizohet nëpërmjet seancës plenare, nëse seanca plenare ti janë gjithë blok, gjithë opozita, nuk e jep dhe nuk dëshon kodi zgjedhor, nuk dëshon sistemi zgjedhor apo gjëra të tjera. Por që do të thotë këtu pikërisht do të hyj prapë, mos bëjmë hile. Sepse ai gabim që u bën në 2019 ndjekja mandateve, mos duke pasur mundësinë që zoti Rama ndryshoi 5 herë kodin zgjedhor, 3 herë kushtetutën, prishi koalicionin parazgjedhore, mori 7 mandate në tavolinë 110.000 vota LSI-a, merr 4 mandate, PSD-ja 35.000 vota doshit, merr 3 mandate. Do thotë
prishje totale e mënyrës se si del vota e qytetarëve deformohat, dhe ky është problemi. Po, po, edhe Partia Demokratike ka përgjegjësinë e saj në gjithë këtë prishje. Kush tha jo? Kush tha jo? Po mirë, çfarë do të thotë kjo, Arbi? Kjo do të thotë tani, me që ke që jo, po duket sikur partitë më dha nuk i duan jo. Reformat e vërteta të sistemit zgjedhor. Lavdërim Krashi është i Partisë Socialiste, unë jam Partia Demokratike, dy partive më dhaja. Sigurisht na pikpamja interesare, interesave të tyre nuk e duan. Por në të mirë të demokracisë do duhet më zotëri. Do duhet, apo do duhet më zotëri se nuk mund të. Jam dakord, jam dakord. Nuk mund të do të pushtet vetëm njëri, një forcë politike. Nuk mund të rritë ndrohet ik njëra, vjen tjetra. Këmbim. Nuk është kjo logjika në demokraci, sigurisht duhet përfaqësohet gjithë vota qytetarëve, sepse vullneti qytetarëve, edhe partitë vogla kanë vullnet qytetarët më zotëri, të cilët kanë nevojë që ato të jenë pjesëmarrës në qeverisje, të jenë pjesëmarrës në parlament, që do të thotë të shkojë zëri i tyre i grupeve të caktuara të interesit. Kjo do të thotë ashtu që vetëm shumica ka të drejtë, por ka shpesh herë ka treguar që pakicat kanë patur të drejtë edhe janë vërtetuar më vonë. Për kaluar te zoti Kraçi, do jemi në kohë për këto ndryshime apo jo? Të zoti pa bashk... diskutim që jemi në kohë. Pa derisa të dali data për dali dekreti datës zgjedhore, komisioni për reformë zgjedhore, shumë aktiviteti, po të punojmë ditë për ditë komisionin ligjeve, nat për nat, 2008 do ta mbyll me kaq tash. Unë e kujtoj atëherë, ja ka thash atyre. Dy personazhe kanë qenë, Sali Berisha e Edi Rama. Fatmir Xhavi ishte në kryetari komisionit të ligjeve, unë kam qenë tarë komisionit të ligjeve, dhe gjithë ngreshin dorën Lepe Peqe. U dha urdhri që të bëjmë kështu. Si e mbyllën për javë të komisionin të reformës? Janë ndryshime më të thella. Pra tash, zoti Krashi, jemi ende në kohë për gjithë ndryshime për reformën zgjedhore dhe a ja keni dhënë bashkëkryetarin komisionit të rithemelimit apo jo? Jo. Patjetër që jemi në kohë. Kur ka dëshirë të mirë dhe vullnet të mirë politik, pa tjetër që është e arritshme çdo gjë. Zoti Sule me shumë të drejt i referohet këtyre komisioneve ad hoc, ose komisioneve për reformën zgjedhore në Shqipëri, që të cilat vinë si rezultat i rekomandimeve që vinë nga observuosit apo nga monitoruosit ndërkombëtar kryesisht nga OSBE Odiri. Janë disa mangësi për që të cilat identifikohen pothuajse në të gjitha zgjedhjet në Shqipëri qysh prej fillim vitit 2000, pra gjatë gjithë kohës që janë bërë zgjedhje këtë shekull. Përsa i përket çfarë ka mbetur, se disa prej atyre janë adresuar, ka mbetur 3 ose 4 çështje, siç e ilustruan edhe më përpara. Për mua më rëndësishmja patjetër është fakti që për 30 vite parlamentet vazhdueshme shqiptare dhe deputet të Shqipërisë që kanë qenë parlament prej vitit 1991 ose 2 e kanë mohuar të drejtën e votës për qytetarë shqiptarë që jetojnë jashtë Shqipërisë. E kanë mohuar pos veprimin e tyre. Tmerrshme. E absolutisht e papranueshme, e tmerrshme, por çdo tmerr ka një fund. Edhe unë mendoj që parlamenti tanishëm nëpërmes komisionit të ligjeve është krijuar mekanizmi që thon me tre përfaqësues nga secila forcë politike ose secila anë politike e kanë krejt mundësinë, në fakt kanë detyrën, kanë dhe përgjegjësinë nëse është e nevojshme të punojnë 24/7. Por, zoti Krashi, zoti Rama ka deklaruar që vota migrantëve pa mundur mungesa e regjistrit. Nuk është e vërtet, më vjen keq, nuk është e vërtet, është konstatimi pasakt, të shikojmë kontekstin në të cilan bëhen deklaratet të tilla. Okay. Zoti Rama ka thënë që vota emigrantëve nuk realizohet, por në një takim me bashkëqytetarët tanët në Luksemburg, ajo shpreh që kemi një vështirësi, sepse janë të regjistruar shumë pak njerëz, dhe ky është një fakt. Pra ai ka thënë një fakt, nuk ka thënë që nuk realizohet vota, sepse nëse që shkosh drejt realizimit të votës, patjetër që regjistrimi është aja, themi, regjistrimi i të gjithë qytetarëve shqiptarë, të cilët janë jashtë Shqipërisë dhe kanë dëshirë për të regjistruar për të votuar. Dhe është një fakt që sot janë 12 dhe 15 mijë, 15 le të arrijmë një marrëveshje fjale, 15 mijë janë shumë pak. Unë dhe zoti Burimi të gjithë e dinë, po sidomos ne referohem sepse jemi vetë nga ajo armatë të themi, janë mbi 1 milion e gjysëm. Dikur sot 1.2, 1.7, 2 e tjerë më ratë, por fakti është që ka shumë qytetarë shqiptarë të cilët janë jashtë Shqipërisë. E shprehë vullnetin pa ndikim. Kjo është shumë rëndësishme. Por e do majoranca apo jo, zoti Sula, votën e migrantëve? Shumë mendojnë që jo. Tani unë jam... Jo, po si, nuk mund thot jo, më vjen keq, sepse më shkruan. Nuk do të pëlqejë ta thoja, as po, as jo. Burimi. Sepse, jo, është një gjë. Përndet. Po,
Mazhoranca, sidomos për votën e emigrantëve, faktikisht është e vetmja forcë politike që dhe në atë komisionin që ta bëjmë lavdërim, ta bëjmë. Ta bëjmë. Ta bëjmë lavdërim. Të shoj presion brenda ju. Mazhorancës edhe ne që ta bëhet lavdërim, se është ajo që thatë ju, do na gjykoj historia dhe është turpshë që gjithë, kushdo qoftë, qoftë do të burimi atje, kushdo tjetër. Ti ke shfaqur, po, duhet kaloj pak te burimi. Burimi ka shfaqur disa herë dëshirën që të aplikohet vota e emigrantëve me të drejtë edhe mbi dakord, por burimi duan palët ta miratojnë apo sidomos mazhoranca. Zoti Krashti tha po, por zoti Rama ka në kuptohet që jo në këto zgjedhje. Shiko, përballë kemi dy politikanë, dhe është normale që politikanët të këtë politikë është bësh politikë vjen nga policë, qyteti, pra duhet të jenë optimist, por nuk jam optimist, jam gazetar. Sepse shoh, as Rama nuk ka dëshirë të hynë zgjedhje me diasporën dhe as Berisha nuk ka dëshirë të hynë zgjedhje me Ramën. Në ky moment nuk ka reformë zgjedhore. Mund vazhdoni të flisni një javë, dy javë, një vit, me garanci sot këtu që nuk ka reformë zgjedhore në Shqipëri, sepse asnjëra dhe asetra pal nuk e do. Pala e parë nuk e do sepse nuk mund ta kontrollojë dot votën e diasporës. Dhe pala e dytë nuk e do këtë reformë zgjedhore, nuk do të zgjedhje me Ramën, sepse thotë që reforma zgjedhore nuk ka asnjë lloj rezultati në një vend ku partia shtet të përdor resurset shtetërore për fushat. Si mund ta pengosh deputetët si të duhet parashikojnë dot. Sot, ta kishin dy vjet, por nuk korrigjuan, ta mbaroi zotë Sudan. Por nuk korrigjoi kjo mazhorancë. Ato që shkruhet në katalogun e kritikave, e them me efemizëm kritik, të ose Veodirit 2021-2023. Ke një katalog. Po të jap 2-3 shembuj. Të sot ose Veodiri për shembull, që në Shqipëri ligji sot që 4 muaj para zgjedhjeve, antarët janë në të gëzuar të votimit, nuk do ndryshohen. Të ndryshuan në dy javë para zgjedhjeve, të paformuar. Si të poshtë të bëndinë, si pa imaginueshme. Ke vënë ti në një reformë zgjedhore, ti në një lloj gjobetis në një lloj heqje pikësh, asaj partie që i ndron antarët në zyrat e votimit, se ke vënë. Kjo është reformë zgjedhore. Ti të gjë. Ai thotë ty ose bëj diri, që ai tha Rama në Shkodër, që nëse votoni juve për opozitën, zdo keni vështirë publike, kjo quhet ndërhyrje në fushat, kjo quhet pikërisht shantazh me burime shtetore. Këtë një reformë zgjedhore që parashikon që nëse mazhoranca vazhdon të bën presion me burime shtetore, ti hiqen pikë në zgjedhje, si Juventus në futboll, kjo është reformë zgjedhore. O arbër, të tjerat janë debate demokratike. Zoti Krashti mund të japë reagimin e tij në lidhje me këtë çështje. Franceze, jo mazhoritare, jo mazhoritar, jo kështu të janë. Në Shqipëri tek gonë qelbur. Të vinë në zgjedhje, ta thot ose bëj Odiri. Qirama, kështu të bërisha thot, të të bërisha, unë hyn në zgjedhje pa qeveri teknike. Kur ka cilit përndimore, zëjtë në Rama së largohë, vetëm i kështë e staku. Pra nuk ka zgjedhje në Shqipëri 2025. Nuk ka zgjedhje, ja them sot nuk ka zgjedhje. Jemi sot të përballë dy mureve, njëri që nuk do diasporën, sepse do të Rama diasporën që bëhet prekohsh, s'ka nevojë fare për opozitën. Fare. Sot ai kush do të regjistrohet? E ka i Albania, te i Albania çfarë regjistrohet? Ky konstatim është më i saktë. Që nuk do zgjedhje me Ramën. Si do dalësh ti nga ky ngërç? Ti je sot si Izrael me Hamasin. Izrael. Zoti Krashti. Rama Berisha. Rama nuk e do votën e emigrantëve, thot Burimi. Shiko, le të bëjmë dakord që të mos bëjmë dakord. Unë mendoj që një nuk ka lidhje me individët kjo, aq sa ka lidhje me zhvillimet politike, edhe patjetër që pesha e zotit e kryeministrit, e kryetarit të partisë më të madhe, partisë në pushtet, është një peshë specifike e caktuar, por unë mendoj që Partia Socialiste e do votën e diasporës, e do votën e emigrantëve, në fakt e thash dhe më përpara, por për syrje të kuptuash në ndërprej fjala, është partia e vetme, e cila edhe në komisionin i cili mbaroj pun, djetë të themi, ishte e vetme që paraqiti një draft se si mund të realizohet vota e diasporës, që fillon qysh me regjistrimin e saj, qysh me mënyrën e votimit, dhe pastaj me mënyrën e numërimit dhe nga cila zonë, në cilën zonë do të shkojnë këto vota. Është e vetmja, tani, se si mund të themi ne që një parti e cila paraqet një projekt, e cila paraqet një variant, se si mund të bëhet për të diskutuar pa tjetër, dhe ne si jemi dakord, nërkohë që të tjerët flasin, ka, do të jemi shumë të sinqert me vetën tonë, zoti Sula është dëshmitar, ka deputet në parlament që kanë qënë qysh me 1992-shit edhe nuk kanë lëvizur fare nga parlamenti, 30 vjetë s'kanë thënë 0.3 fjalë për votën e diasporës dhe
kret si rufen qiell të hapur, dalin edhe kërkojnë votën e diasporës, por e kërkojnë në studio televizive, e kërkojnë në biseda miqësore. Ju më provotojmë nda. O Lavdërim, nëse vjen në parlament një produkt nga komisioni ose nga komisioni ligjeve, te burrë që shikon ti këtu, vota shkundra. Ai sa kanë fuqinë time. Që nesër kur gjykohem mas një viti, katër viti. Por do jem kundra nëse nuk e votoj, nuk e fusin ora. Nuk e, okay. Nëse këto nuk fusin. Votimi elektronik, numrimi elektronik, që t'jemi qartë, vota e migrantëve, që pastaj çështja e sistemit ka një diskutim, debat, se është tjetër gjë, që t'jemi i sinqertë. Komisionerët e ke fjalën. E kupton, por vetë vota e migrantëve, votimi elektronik, numrimi elektronik edhe çka ka një 2-3 gjëra tjera, kundra më do të votoj. Nuk jap votën tim atë. Nëse nuk vin këto. Nëse nuk vin këto më atë. Por jam dakord atë. Edhe sistemi duhet ndryshuar atë, koalicionet parazgjedhore, sistemi duhet ndryshuar. Por po tjetër për mua, un jam sepse pa një sistem konsoliduar, 100 zona zgjedhore që janë majoritar, edhe 40 mandat që kanë me korrektim. Se mos harroj gjë, di pse po ndryshimin 2009 u bë, sepse po shikosh, një pjesë e mirë ato që thalli Lavdërimi, një pjesë gallloshës vjetë që un i them, ndroshin zonën me 4 vjet. I mashtronin ato qytetarë që shkonin një herë para 4 vitesh në një zonë, ikshin papam. Shkote një kukës për gradec, në korë, livista i. Se i rretëm, nuk shkote më në zonë atje, dhe kishe fritë balavakjoj prapë. Qytetarët, po sistemi majoritarë, sistemi më i mirë të paktën, tani, gjithdo sistem ka të mirë, dhe të shqiet e vetë, që t'jemi qartë. Po kjo sistem, si që është tani, proporcional, i regional, bishta që ikin votat, mjën, zakonishe, do duhet për mua, sistem një sistem, një zonë zjedhore, Republika Shqipërisë. Votat hapura për gjithë partit politike. Si Kosova pak a shumë. Si Kosova, tani... Propozimi Zotit Basha. Jepi një mbrojtje që do kjenë kryetarët e partive, pa diskutim 5 figura, 10 figura që mund tjenë, diçka e tillë, sepse nuk mund të rritë dot. Ore, ndota qytetarët dëshkojnë me votë, nuk je kryetari i partis ma socialista partit demokratike, nuk je votë qytetarët, i ka armajt hunës, nuk je votën, prapë edhe do të reflektoj për herën tjetër, po në atë moment do të futet, apo jo. Po themi ne, si që ishe, për rasin ku e që ndiri në 2009. Por ama, rësishme është një zonë zjedhore, lisa të hapëra, votoj me qytetarët, me votë, pa shkoja si votë, një votë me një votë, du të përfajsohat atje. Nuk ka rënsi. Tani, rrinë atike kreo të Dashi, Lavdërimi dhe tre tjerë. Ne, edhe pjesa mrapa tani që ndosë që marrin qëketin 9.000 vota mrapa. Unë marrë 2.000 vota, jenë për parë imbrojtër hynë. Tutëm, nuk e thujtë do të hersin, se bëdhe hersin me hile. E thujo vetëm 3 veta. 3-4 veta, thujnë, po. Po 3, e thujnë. A kupton, nuk ka logikë. Dynë fakt ishin qarkun tuaj. Jo, një ishë në Tiranë. Jo, Rolanda ishë në Tiranë, po dy ishë në Tiranë, një në Balëshin. Êshtë gjyna, ishë Luciano Boqi. Po nuk shkon pra, tëri... Êshtë gjyna që një emision kaq të shkurtër, të thuar, Zoti Sula, të thjeshtojmë... Zonë zjedhore, me ndopat shqiptarë që s'kuptojnë, që nuk kanë shumë shkollë, ndodhë, mos e nëzikë shumë shablone, një zonë zjedhore tje dhe e kuptojnë e shqiptari. Se kuptojnë, ti e deputet, ti e politikan, me ndopë shqiptarën e shtjesh, si a thua, qa është një zonë zjedhore? Ma shpjegot e mua, si do zjedhet një deputet nga kuksi, në një zonë zgjedhore. Ma shpjego. Po mirë, da... Ale e këtë të shua... Ndërme, ojbë e një mision për nuk ka sistem për sosër... Po, më qërash... Do të engjel, nuk ka sistem për sosër, pa diskutim. Por ama, gjo, da... Ne që jemi në zona... Gjo, ne që jemi qarkje. A di sa vota ikin kote? Që ti thua që një shabon një zonë zgjedhore. Ku të marrë vesh a i? Ja, da të shpikoj... Për mula kimike e... Zoti Burimi, qëfar ndodh? Ja, Zoti Burimi, qëfar ndodh, Zoti Burimi? Po të garantoj që një piesë, mjallë në shumë mandate në 12 qarqet, nuk po them në të 12-ta, por një piesë më të mirë qarë, 5-6 mandate, i fitoj një forcë politike, ku shdo qofta jo, për shkakt edhe të formulës, që votat që ikin bosh një partive të vogle, po e po që nuk shkoj nuk dhe fare, nuk profesion qytetarët, po edhe bishtat i marin edhe merë një forcë tjetër politike. Nuk shkon, kurse në një zonë zjedhore, tani, për që e më politikanë, dhe më dhe? Për që e më? Prodhoj politik se cili politikanë në seanca plenare, prodhoj politik në media, prodhoj politik në komisionet parlamentare, edhe që të njohë qytetarët. Ajë që nuk njëve, nuk prodhoj politik, nuk e mejton tjetë më zotërinë të ty, kemi sot të sa bura dhe gra që nuk njohë. Nuk të kuptonë shqiptari, zonë i burimi, a e diti... Nuk të kuptonë shqiptari, bashkë me arbërimi një gazetar. Nuk të kuptonë shqiptari, jo më shqiptari, kuptonë shqiptari, kuptonë, nuk është ajo. Nuk është ajo. Mirë, duat të kaloj e të një tjetër pikme që se jemi drejt fundi, Zoti Krashi po fitet për zgjedhjet parakoshme. Partia Socialiste po përgatitet për një gjë të tillë apo jo? Nuk e kam dëgjuar asnjëherë, është hera e parë që dëgjoj në fakt. Partia Socialiste është një proces rienergjizimi dhe ka një arsye sepse votat në çdo vend të botës, në demokraci,
bëhen me një frekuencë 4 ose 5 vjeçare. Kjo për t'i dhënë mundësi partisë që drejton, por edhe opozitës, partia që drejton për të realizuar gjithatë programin e saj elektoral që ka shpalosur pra qytetarëve në kohën e zgjedhjeve, ndërkohë që opozitës i jepet mundësia patjetër që edhe të përgatisë alternativën e saj dhe si me frekuencën 4 e kemi ne këtu njërën 4 vite do të bën zgjedhje. Unë mendoj që zgjedhje do të bën në pranverën e vitit të ardhshëm. Kam një diçka për të thënë lidhje me datën e zgjedhjeve, mënyrën se si caktohet data e zgjedhjeve, vende si Franca, Anglia apo vendet perëndimore ku ne aspirojmë, faktikisht ka një datë të caktuar. Në rastin e Anglisë është e njëjta e parë e muajit maj. Kjo është përcaktuar një muaj. Kemi 5 vite, ndërkohë që është shumë evazive. E kanë jashtëzakonisht evazive. Pra nga data 15 mars deri në datën 15 qershor, me sa ndaj mundun, zgjedh një datë presidenti në konsultim me partitë politike. Personalisht më duket qasje krete gabuar, sidomos për faktin se në rastet kur ka rotacion ose ndryshim të partive në pushtet, atëherë ajo partia që merr pushtetin duhet presë edhe 4 ose 5 muaj të tjerë derisa të vi radha për të marrë zyrën në dhe për të filluar përgjegjësitë e saj. Kjo është vetëm në Shqipëri, nuk kam parë në një vend tjetër. Dhe këto janë elemente që mund të rregullohen në këtë 34 vjet demokraci, dy herë Shqipëri zgjedhjet parakohshme. Kjo është një herë 97 që ishte një çmenduri e gjithë që ndodhi. Patjetër. Edhe 92 që 91 i dha votën prap Partisë Punës, që kishte logjik. Dhe ndërhyrjen e faktorit ndërkombëtar. Po pra, tani në një kohë që këtu në Shqipëri, çfarë nuk ndodh? Nuk po kanalizoj vetëm tek Partia Socialiste sot me që jemi të fundit. Po edhe në kohën tonë do të kishte pasur zgjedhje parakohshme. Kur ndodh ngjarje të mëdha. Tani këtu gjysma e qeverisë shkon burg. Majorancës prap nuk bie qeveria. Po të garantoj zoti Krashi që po 2-3 muaj, 3-4 muaj do keqë dy politikan shumë të lartë. Ju e të djep në para drejtësisë. Prap s'do nuk bjerë i qeveria? Po që të temi të një mami? Drejtësia është pa marrë. Ju keni, nuk kam gjatë. Ju bje që, e dhe për ta marrë i diramë, të thonë, një me rego se kemi zëvencin e. Nuk shkom, bro, nuk shkom, nuk është demokratike. Në moment që ka, ja, politika ka dhe moral, morali politik, po dhemi, kuptoj manovrat, por në moment që shkolla për para atje, qytetarve, votohu, merë për pësim. Kjo është rruga. Demokracia nuk vendos, ne jemi demokraci e brisht, jemi hibrite, realisht, tash, pretendosh që jemi demokraci, ne nuk mund të krahasosh as me Kosovën dhe as me Maqedoninë, që imagjino që Maqedonia me probleme të thella sociale, shiko ku arriti. Patën ato probleme shumë mëdha, sa iku emigrim në azil Gruevski, ndryshoi totalisht qasja tash, shikon tani, për herë të parë shqiptarët kryeministra atje, kandidojnë aty, ndryshoi shumë gjëra, edhe që janë tre komsi shumë të mëdha, të cilët kanë probleme. Kthemi prapë te vend. Tani, mirë. Pra, po gjithsesi zoti Krashi tha që nuk ka një plan të tillë Partia Socialiste, është e pamundur. Dua ta mbyll me burimin në fund, nëse keni. Ska vlerë më tani në vitin e fundit. Burimin për ta mbyllur, do kemi zgjedhje parakoshme apo jo? Zoti Krashi tha jo, e kanë thënë eksponentët e tjerë të Partisë Socialiste, duket e pamundur dhe duket e pamundur dhe ajo që ti the që kërkon zoti Berisha që për zgjedhje të jetë një tjetër kryeministër dhe jo zoti Rama. Ato se kanë ndodhur asun as Berisha, Berisha e kërkon, por ama që Berisha e bë atë si një kusht sine qua non, ti shkon në një dhe njëti shkon si vë Berisha, nuk hyn në zgjedhje pa qeveri teknike. Hynë një kush si në kuanon, do më thënë që nuk është Hamas, Izrael. Tire, Rama zgjidhe parakoshme, unë nuk të ndo këtë, apo zdo këtë, unë të përkë interesi sot i Ramës, duke të që në 2005-ën, nëse vjen, kam baroj, nëse vjen Trump në 2005-ën, dhe Trump izolohet, nuk është ishulli i Sazanit që të të bëjë Trumpit të mendek i Shqipria, po izolohet, izolohet për gjithaj. Në këtë rast, një Amerikë e Trumpit izolohet 2005-ën, një Evropë e zënë me Rusinë që mund këtë luftë, në Shqipërinë 2005-ën, Rama nuk e ka të sigurt se do ketë qetësi. Mund të ndodhë një Majdan Ukrainës. Prandaj interesi i tij është të bëjë zgjedhjet përpara në dorë, që blikin i t'ja njohin, si e ka njohur gjithmonë. Pra themi ç'është interesi, nuk them do e bëhet apo s'do bëhet. Po. Por do shikohet pastaj se të shqiptarë, pse do të presin, të presin. Do të Trumpi nuk e mbledh dot 450 milion dollarshin. Dhe mund ndosht që mund shkoj fare në zgjedhje, pa në Rama do presi. Ndosht e sot, gjusë e vutre sot që trafi në Amerikë, për e shpëton spaku.
Kjo të spac amerikan, për kërëzion një shëgjërin bursë, që do japë i 500 milion dolar. I kjo të spac struktura që përshkotonë Trumpin Amerikë. Erdhëm në fund, erdhëm në fund. Kjo që prama të presi, po që mund të abëjë si... Do jetë një vit interesant, do jetë një vit interesant që do të komentojmë. Vucic i deklarozit e parakoshme në muajin tetor. I këtohet? 2 muaj. 25 dit para, 25 dit para i mjaftojnë, po. Mirë, burimi falemderit, zotë Krashi falemderit, zotë Sula falemderit.